Mësues për ne je kryefjalë. Hap 7 mars pranverë gazmore, mësuesi jem, festën sot ke. Dorën ngrohtë, zemra foshnjore, për çdo nxënës i shenjtë ti je. Na ndriçuet e na dhatë nder. Fjala juaj shpresë e besim na hap sytë si vjollcë në pranverë, na dhatë këshilla, dije e gëzim. Mësues të thërrasin gjithë njerëzia, ke dashni pa interes, kështu gjithmonë t'njeh historia, ylli i dritës përshëndes. Urojnë të voglat zemrat tona. Mësues të dashur edukator, tufa lulesh, duart e njoma, do dhurojnë në çdo përvjetor. Çdo 7 mars që do të agojnë, do të kujtohet shkolla e parë. Sa herë të flitet gjuha jonë për ne mësues, je kryefjalë.